Për shëndetit e rishikuesit tonë, shoqëruesi jam këtu pas një pike muzikore për të vazhduar me një lidhje direkte me Adelina Sadriaj. Apo dëgjohemi, Adelina? Po, po më dëgjoni ju mu? Po, për shëndetit, dhe si jene? Përshëndetje, mirë, faleminderit. Ku jetoni, Adelina? Unë jetoj në Berlin, në Gjermani. Edhe cila është veprimtaria juaj atje? Unë sa po kam absolvu prej fakultetit të arteve këtu në Berlin, do me thonë tash vazhdoj rrugën si artiste, kryesisht me pikturë. Cilat janë aktivitetet me të cilat merreni ju? Si që tash edhe më herët, deri tani kam studiu, kështu që tash mirë me projekte ndryshme artistike, me ekspozita, edhe në ato ekspozita unë provoj me shumë aktivitet me reprezentu kulturën shqiptare nga një anë feministe në Gjermani, që është një temë cilën Gjermanët nuk e din aq mirë, ata e njohin Ballkanin, sidomos Kosovën, përmes luftës e cila ka qenë në vitin 99, mirë po atë në shfrytëzoj profesionin tim me tregu një anë tjetër të Kosovës, me tregu një anë tjetër të qoqërisë shqiptare, si që thashtë edhe më herët përmes një Ekspozita. perspektive feministe. Cila ose sa ekspozita i ke bërë gjithsej? Gjithsej, kam bërë dikurat 7 ekspozitave në Berlin edhe një ekspozit ka qenë në Potsdam. Edhe me çka kanë të bëjnë këtu ekspozita? Disa nga ekspozitat kanë qenë përmes fakultetit, kryesisht janë ekspozitat vjetore që i organizon fakulteti, mirë po kanë qenë edhe ekspozitat tjera kolektive që i kemi bu me grupe të artistëve të ndryshme, si dhe në Potsdam kam ekspozu vetë. Cila është ideja e ekspozitave dhe cila është ekspozita juaj të cilën ju e cilësoni më të rëndësishmën? Ideja e ekspozitave ka qenë kryesisht me i prezentu artistë të ri dhe me lidh kontakte përmes artistëve dhe galerive të ndryshme dhe njerëzve që janë të interesuar për të blerë art. Mirë po, ekspozitat që mund kalon për shtypje më së shumë ti ka qenë edhe ekspozita e fundit që patëm në fakultet, ekspozita vjetore e Fakultetit të Arteve në Berlin, ku unë pata edhe mundësinë me lidh shumë kontakte me shumë galeri këtu në Berlin. Edhe për atë arsye do të thoya që kjo ka qenë ekspozita më mbreslënëse, mirë po edhe ekspozita në Potsdam ka qenë diçka shumë e veçantë se ka qenë një ekspozitë në një fshat në Potsdam, ku ka pas mundësi edhe me njoftu me njerëz që jetojnë atë fshat, gjatë që është pak e ndryshme nga jeta ime në Berlin, që dallon shumë nga jeta e fshatit në Gjermani, mirë po ka qenë shumë interesant se galeria e cila më ka prezentu mua aty, ata kanë edhe një shtëpi mbi galeri ku kanë shtëpia për refugjat, edhe ata refugjat e kanë edhe mundësinë për me u zhvillu si artistë sepse kanë dhoma dhe atelje të ndryshme të cilat i ofrojnë galeristët që kanë atë shtëpi. Do me thonë, këto dy ekspozita kanë qenë dhe ekspozitat më mbreslënëse të fundit. Cilat janë bashkëpunimet dhe me kë bashkëpunoni për ekspozitat e juaja? Ne bashkëpunojmë si student me Zveti, do me thonë, e kemi një profesor i cili na mbështet, na jep këshilla dhe deri vitin e fundit edhe i ka kuratu gjitha ekspozitat, mirë po kryesisht janë bashkëpunimet mes studentve, me cilët e ndajmë edhe ateljen, për shembull ne kam një atelje cilën e ndajmë me dy student, që edhe ata studiojnë për pikturë kryesisht, mirë po ka edhe student tjerë cilët bojnë jo veç piktura, mirë po fotografi, skulptura, do me thonë është një bashkëpunim shumë i gjithë anëshëm, edhe mendoj që është
një gjë shumë e mirë nëse bashkunojnë studentë dhe artistë nga gjitha fushat, jo vetëm nga piktura, sepse në atë mënyrë mundet edhe mundet njëri me të fitu një farë pejsazhe më të mirë që me organizu një ekspozitë. Cila pjesë e artit është favoritja jota? Une kam specializuar në pikturë, mirë po jam e hapur për gjitha fushat e artit, se unë mendoj që arti ka shumë me ofru, prej që kam qenë e vogël, gjithmonë kam pas bëj me art, kam qenë balerin për rreth 9 vitesh në Kosovë, pastaj gjithashtu mirë me dhe me këndim, du me thonë, arti është një fush që ofron shumë mundësi për me vazhdu, dhe projekte tjera do të mendoj që do t'i bëj kryesisht me kolazh, mirë po pikturën nuk do e la anash, se është një ndër favoritet e mija. Në regull, atëherë, cila është të ëndra jote, të cilën ti dëshiron të realizosh? Ëndra kryesore është, si çdo artist, me qeni famshëm, me fitu bukën për mes artit, po edhe mos me hapu kulturën, edhe me prezentu kulturën shqiptare në mënyrën më të mirë të mundshme në fushat e artit në perëndim, që gjë që mendoj që është nuk ka shumë artist cilët e bojnë këta, edhe dëshira ime është do të jem pjesë asaj kolektive të artistëve që e prezenton kulturën kosovare edhe shqiptare në diaspor ose në perëndim. Se që ndronë për kraja e prindëve të tu në këtë dekë që kësë gjithë? Në fillim ka qenë pak pikëtje se në një familje nuk kemi artist, unë jam e para që ka thonë, okej, unë e po bëjë diçka me artë, mirë po për krajen është 100% si domos për i bakë, i cili gjithmonë është në ekspozita aty edhe është në rendin e parë me kapirë, edhe është shumë krenar, edhe herën e fundit ishte edhe vllau, atë ka qenë shumë për krahës, e më duk pak qesharake, dhe vllau nuk e konsideron vetën artist, po kur ka qëndru para pikturës time, ka fillu me analizu, edhe më tregoj ke se për shembull e kam bërë pikturën e fundit, e kam bërë një farë kolaz me Tomin dhe Terin për me prezentu pak mirin time, e vlau ja nisi më në tregu storjet, shfar së për është mes Tomit dhe Gjerit, dhe të Tomit nuk e nëzën Gjerin kur, po janë pëshok, e nuk e di qka, e më duk shumë interesant, e do me thonë për krahja është on top. Gjithnia. Gjithnia për krahja që ndronë. Definitivisht. Cila është piktura jote më e dashur? Piktura më e dashur është një piktur të quhet Nënat, ato e kom ekspozu vitin e kalum në fakultet, edhe është një piktur që e kom marrë si referencë një foto viteve 60-ta që është bën pazar të pejës, e disa grave që i kanë shqit punimet e dorës, edhe ma ka kujtu gjyshën time atë shumë, që është një prej grave, une e kam si shtyllë njëtën time, edhe e kam përdorë atë foto si referencë si homazh për gjyshën time, edhe si homazh për gjitha grat e Kosovës, cilat janë shtyllat e themelimit shoqëri, se pa nona edhe pa gjyshe nuk ka shoqëri të mirë. Për atë arsye, mendoj që ajo është një ndër pikturat më të mira që e kam bërë, edhe me më emocione që e kam bërë. Bile më ka vyt dikur rreth një viti me përfundu se kanë qenë emocionet aq të larta, për atë arsye në natë u një ndër pikturat që e preferoj më shumë ti. Sa më ngjeshet me njëri? Keni me shtu diçka tjetër, kaloni sa më mirë. Desha vetë t'ju uroj hapjen e rejt studios në Prishtinë dhe ju uroj shumë suksese të gjithat mirat.
Urojt që jemi përsëri, urojt që të vini të vizitoni ndonjë prej ekspozitave të mia. Me gjithë qef. Shumë faleminderit. Edhe prej juve. Atëherë, shikues të dashur, vazhdojmë emisionin me një pikë muzikore për argëtimin tuaj, për të kthyer me lidhjen tjetër direkte këtu në studion.